Suksesi përfaqësuesës së Kosovës në kualifikimet për kampionatin evropian të futsalit po befason shumë kënd në Evropë. Edhe UEFA u çudit me suksesin e Kosovës në debutim, por ata që njohin cilësinë e kampionatit të Kosovës në futsal nuk po çuditen shumë. Liga e futsalit në Kosovë është shumë niveli të lartë, domethënë ka ekipe shumë të mira, ka lojna derbi, dhe mendoj që Kosova me këto tre regionit është me thonë është më e mirë me ligë. Para se Kosova të debutojë në këto kualifikime në futsal, emër bëri skuadra e Feniksit, e cila arriti të kualifikojë në mesin e 16 ekipeve më të mira në Evropë. E njeriu që drejtoi skuadrën nga Drenasi drejt këtij suksesi është Arben Simiciu, i cili po e vlerëson lart paraqitjen e futbollistëve kosovar në dy ndeshjet para kualifikuese. Më kanë befasuar për të mirë. Pak vetëm kam pas frikë nga trema, nga rëndësia e lojës, se me të vërtet ka qenë punë rënd për djemë të dalin jashtë Kosovës, të luajnë dy lojna dhe të korim dy fitore. Simit Qiu, i cili drejton skuadrën e madhe Qeke Benago, po kërkën nga reprezentacioni i Kosovës që ta marë seriozisht edhe ndeshin e tretë kundër Danimarkës. Kosovës i mjafton një barazim për të kaluar në rrethin tjetër, por pikërisht te ky rezultat Simit Qiu po kërkon të bëhet kujdes. Për mendimin tim, atëherë i kisha lutur që të dalin në lojë për fitore, jo për barazim, se çdo herë kur dilet në lojë me kalkulime, atëherë nuk bëhen rezultatet e mira. Ndeshën e tretë kualifikuese Kosova e zhvillon të entën nga ora 15 kundër Danimarkës. Pas dy ndeshjeve të para, Kosova është lider i grupit E me 6 pikë, kurse danezët janë në pozitën e dytë me 3 pikë.